të qeverisë për një kryeministër të ri, nëse mund të them, a do ta pështjellonte gjithë sistemin nëse veç do të ndodhte një gjë e tillë? Mbajtja e dy palëzjedhjeve do të ishte jashtëzakonisht e keqe për demokracinë, do të kishte mbi ngarkesë të madhe të KQZ-s, do të kishte mbi ngarkesë për secilin votues, do shkaktoi konfuzion me 3 lista apo 4 të votimit, përfshirë edhe asamblen komunale, parlamentin, kryetarin e komunës, dhe mbi të gjitha shtrohet pyetja pse, ç'është nevoja me zgjedhjet parlamentare. Çka nëse prap edhe gjasa atje do thotë mos pas në ndryshim të madh në këto rrethana. Nuk ka ndonjë ndryshim të madh në rezultat, edhe nëse shkohet në ato zgjedhje. Ato është një tendencë tjetër që sepse psikologjia e votimit ose votuesit është që shpesh herë votuesi din të votojë me inercion dhe sidomos në vende në zhvillim siç është ne ku nuk kemi një popullat mjaft mirë të edukuar, sepse për këtë arsye dhe kemi numër të madh të fletvotimeve të pavlefshme apo gabimeve në votime kështu me radhë. Prandaj është një farë aspekti psikologjik që si duket lëviza vendosje ka studiu dhe din se qytetarit ka tendencë të madhe, jo vetëm në Kosovë, po globalisht, të votojë me inercion. Do thotë nëse voton për lëvizjen vendosje në masën 42%, i rrit gjasat që të arrit votën edhe në nivel lokal, sepse votohet me inercion, janë studime shkencore të cilat tregojnë se në raste të tilla ka ndryshim në zgjedhje tjera. Përndryshe, po shihet që lëviza vendosje nuk është se ka punuar me kandidat për nivel lokal, prap do të ballafaqohet me situatën e njëjtë sikurse në vitin 2021 ku nuk do të ketë personalitete të fuqishme për të garuar në shumicën dërmuese të komunave. Prap do të thotë është kogja kontradiktore se një parti e cila në vitin 2021 kishte mbi 50% dhe tani ka prap një shumicë solide mbi 42% dhe me gjithatë mbështetje popullore të mos ketë kandidat apo personalitete të shquara për nivel lokal, ndërsa në anën tjetër e dim se si të dhënat empirike, ashtu edhe studime shkencore edhe përvoja që kemi deri tani, në nivel lokal votohet kogja shumë për personalitetin, do thotë kandidati çon pesh më shumë se partia, që është parë edhe është reflektuar edhe në zgjedhjet e tetorit të vitit 2021, të cilat nuk kishin askund të parafërta me rezultatin e zgjedhjeve qendrore që u mbajtën vetëm 8 muaj më parë. I përmend edhe vetë që disa prej partive tashmë ja ka nisë me zyrtarizu dhe kandidatët, vetëvendosje në komunat që tashmë i ka duke qeverisur, i ka rikandidu të njëjtit